edhe këtë radhë në mesnatë, edhe këtë radhë në minutat e fundit s'ka dimit a fatit ligjor, dy partit më të mëdha politike dorëzua në KCZ listat e kandidatve për deputet në zjedet parlamentare të 25 prilit. Për shtype partë kryot nga Vonesa, dhe të në që listat dorëzua në mesnatë, në këtë kuptim nuk e shumë ko, dhe të në që ti të bësh atë kërkimin e duhur për të parë se kush janë. Por nga le një letëzimi parë janë një njërës të njohur dhe njërës të panjohur. Në këtë sens, pëti shumë më mirë që lisat të paracitesh në kohë, në mënyrë që edhe publiku, edhe media, edhe njërës të interesuar të dinin se me kë kanë A të bëjnë dhe për çfarë kontributesh do të jenë në parlament. Analistët pohojnë se kjo është era e parë për partitë dhe për kandidatët që eksperimentojnë këtë model të listave pjesërisht të hapura, por studiosi Blendi Ceka thotë se partitë dëshmojnë se kanë shumë të vështirë rigjenerimin e thellë, përderisa në pjesën më të madhe të listave partitë erdhën me të njëjtat emra të 20 vjetëve të fundit. Si pas ti pjesa me ma dhe deputetve në parlamentin e ri do të jenë nga ta që kanë qenë aty edhe më parë. Për gjitha partijet bashk kanë përshtypin 50% e kandidatë dhe është oferta 20 vjeqare në vetë veta. Dhe nga kjo pikpamje në sensin e rigenerimit, rigenerimi është Shumë i pjesëm se sa duket, duket që ajo që është pjesa kërësore, është ajo që është, në, që është nga është servirur këto 20 vide. Pavërësisht partijës, përthuaj se pjesa me madhe të tyre, e kanë këtë lojë karakteristike, gjë që të regon që rigjenerimi real është shumë i vështirë. Analistët shprehin abim për faktin se si socialistët në pushtet dhuruan kreun e listave emrave të panjohur për politikën, ndërsa demokratët nuk bën koalicione të pjesëme zonale dhe nuk ndoqin vendimet e komisionit për zgjedhës. Figurat e njohura socialiste mbetën jashtë listave, një pjesë e tyre deklaruan vetë rreqje ndërsa një pjesë u vendos të lihen jashtë, ndërsa pjesa tjetër u vendosën për të mes humbjes dhe fitores. Po ashtu edhe opozita ka zbritur emrat të njohur në zonat jo të tjotë të listave edhe të paktën të njimë dhjetë ishtë deputet demokrat janë lënë jashtë listave. Si pas vëzhguesve, këto lëvizjet të ndjeshme kanë të bëjnë jo aq me reformimin e partive po me autoritarizmin e kryetarve. Listat janë konfirmimi i fuqis se kryetarve të partive politike që vedosin në mesnat apo pakor kohë më para, se cili do të vazhdoj karrierën politike, ku do të ndërprit karrierën politike dhe kush do të filloj karrierën politike. Kryetarët e partive politike një në një farë mënyrë janë sultanët e e, e këtij mjedisi të cilët vendosin se cilët do të jetë në në kuvent dhe kush nuk do të jetë në kuvent. Studiosit vërejtën se si në renditjen e socialistëve janë zbritur shumë poshtë në lista kandidatë që kanë drejtuar reformat më të rëndësishme, si për shembull Fatmir Xhafa e reformës në drejtësi dhe në kryet listave erdhën emra tërsisht të rinj dhe pa lidhje direkte me politikën, ndërsa listat e opozitës u ndikuan shumë nga futja e emrave të alatëve nga partitë e vogla. Analistët pohojnë se në këtë zgjedhje përbëjnë lajm politikanët me integritet që u larguan me dëshirë apo pa dëshirë dhe jo të rinte sa po ardhur. Unë nuk besoj se do kemi shumë surpriza. Ajo që kam përshtypjën është që qeveria redë, cila do që do jetë, do balafajqohet me një shqipritre, në sensin se pricmërit e qytetarve janë shumë shumë dhe shumë mëtë pepër se sa momenti zjedhor që ne shikojmë. Unë kam përshtymin që cila doj qeveri që do jetë, do e ketë shumë vështirë me në në raport me priqëmërit të qytetarëve. Të dy analisat theksuan se mësimi mëj mathë për të gjitha palët e politikës është se parlamentin nuk lijet bosh dhe sa i duhet jetë are në debati. Këtë vit do të bëhen bashkë thon ata pjesa e zgjeruar me politikan shumë vjeçar dhe pjesa tjetër me deputetë rishtar pa përvojë që pritet se çfarë do të artikulojnë konkretisht në dobi të qytetarëve apo në dobi të kryetarëve që i zgjodhen ata. Për zërin Amerikës, Iliriana Golli, Tiran.